Assalamu alaikum, lus Allahun t'jeni të gjithë mirë, vla dhe motër, mundohu që lumëturin që ta ka falë Allahu të ndash me të tjerët. Bëje dhe ta pjestar, t'jen pjestar me ty, nuk i paksohet drita lampës nëse me të ndryqohen të gjithë. Buzëqeshja është ndër gjërat më të bukura që mund t'i ndajt me të tjerët. Nga ana tjetër, do të gjesh prej të tjerëve edhe shumë buzëqeshje. Pikëllimi gati përgjysmohet nëse ti e ndan ose gjen dikë që ta ndash me të. Ashtu pra, edhe lumturia, edhe gëzimi shtohet. Wa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Dhe buzëqeshja në fytyrën e vllajt tënd është sadaka. Kështu thot Muhamedi alayhi salam në një hadith. E lusë Allah në lartësuar që të na bëj prej atyre që i dëgjojnë fjalet e Muhamedit alayhis salam dhe i praktikojnë ato. Amin.